këtu që janë të Ministrisë Financave, jo të mia, se me thënë drejtën jam i detyruar ta besoj këtë shifrën këtu. 2.2 miliard janë pjesë e 4.3 miliardëve që ishte buxheti i këtij viti për skemën e subvencionimit të fermerëve. Jo të vitit 2026, po të këtij viti. Historia që i lëm pa paguar tani, që vitin tjetër, nga ato 5.3 miliard t'ju japim këtyre të parëve, nuk funksionon, zotri. Nuk funksionon. Këto janë para për përfituesit e këtij viti. Dhe këto para duhet i marrin përfituesit e këtij viti. Sepse ky është buxheti. Që ju të lini pa përdorur para. Të lini pa përdorur para. Për këtë vit. Për këtë vit dhe këto të shkojnë për shkurtim të deficitit buxhetor, kjo nuk ndodh. Nuk ndodh. Ose do paguhen parat ose do ikni ju. Një nga të dyja. Më falë, për të gjithë fituesit do jepen parat, dhe parat nuk dizën do shkojnë për fermerët të cilët janë të skema mbështesë, do ndryshojnë masat në vlerat për kasat dhe do shkojnë fituesve të tjerë. Dhe këto fitues do të mbulohen me fondet e vitit tjetër, pra nuk do dizën as fondet as... E kuptova? Drejtor, edhe njëherë, këta që keni këtu janë fitues për këto 4.3 miliard lek. 4.3 miliard lek. Ky ishte buxheti i skemave mbështetëse për këtë vit. Ju kanë ngelur në datën 15 nëntor, pa përdorur 2.2 miliard dhe 258 milion lek. Pa përdorur. I keni nga buxheti, pa përdorur. Tani këto para do paguen brenda këtij viti. Pra brenda këtij viti buxhetor. Këto para nuk mund të paguen për vitin tjetër. Këto para paguen brenda këtij viti sipas rregullave që ka buxheti. Po e përsëris edhe një herë, në qoftë se ju nuk paguani këto para për buqit, që me thënë drejtën e kanë financuar prodhimin me lekë të tyre, në mirëbesim tonin, se do t'i marrin këto para, ikni ju. Ikni ju. Kaq.